Prishjet eventuale në ndriçim publik nuk do të ketë më nevojë t'i lajmërojnë vetë. Nga ky mund, banorët e zonës së Unazës qendrore në kryeqytet së shpejti do t'i kursej teknologjia. Tashmë ka filluar instalimi i infrastrukturës për ndriçimin e mençur që në mënyrë online do të komunikoj me drejtorinë për shërbime publike. Marim shënimet për energjinë e cila po shpenzohet, marim pra notification, njoftimet rreth dëmtimeve, pra nuk ka nevojë një qytetar me boni foto ose një zyrtar me dalë me pa që një dritë nuk po punon. Për më tepër, ndriçimi që do të rregullohet me LED, pritet që të kursej edhe energji elektrike dhe kjo hiç më pak se 60%. E plani është që ky projekt të shtrihet në tërë kryeqytetin duke vazhduar në zonat e tjera nga viti i ardhshëm. Njohës të fushës këtë e kishin sugjeruar kohë më parë. Na dim se në shumicën e rasteve ndriçimin e ka pa, i kemi qenë krejt dëshmitar që edhe në ora 6 në mëngjes edhe në dumaj ditës ka qenë ndezur. Kur është smart, ai automatikisht ndalet. Qytetarët ndërkaq presin lehtësira nga ky investim, pasi i tregojnë raste kur u deshën disa ditë pritje për një rregullim nga ana e komunës. Ata erdhën, edhe kur erdhën, thanë se ne jemi vetëm kujdesari, po ju lajmëroni tonë, aja ishte ditë e shtunë, edhe unë i thashtë që unë nuk kam kohë më më marë me këtë punë, por prezisin të ta keni ju, por nuk e regullumë kur një herë. Projekti total që parashet të regulluet ndryqimi edhe në disa zonat të tjera të Prishtines, pritet të kushtoj 600.000 euro.